أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Falëndërimet i takojnë Zotit të botrave, salatet, selamet ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit. Dhe zër besimtar, ju përshëndesim me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Sonte me lejnë Allahu Gjelle Gjelaluhu do të flasim diçka rreth falëndërimit ndaj nimeteve apo begative të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dije vëlla jam i dashur se nimetet begatit të Allahu Gjelle Gjelaluhu janë të shumta, të cilat nuk mundën të numërohen ato. Nuk mundën t'i dalin fund atyve begative që na ka dhënë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelaluhu në suratun Ibrahim ajetit 34 thot: "Wa atakum min kulli ma sa'altumuh", dhe çdo sen ju ka dhënë Allahu Gjelle Gjelaluhu çka keni kërkuar. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha", edhe në qëse mundoheni ti numroni nimetet, mirësit, begatit Allahu Gjelle Gjelaluhu, nuk mundeni me i ardhë në fund, nuk mundeni me i dalë në fund. Inna l'insana la dhalumun kaffar, vërtet njeriu është zullumçar, mohues. Pra, mohues ndaj dhuntive të Allahu Gjelle Gjelaluhu, ndaj nimeteve të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelaluhu prej nimeteve më të mëdha është se Allahu Gjelle Gjelaluhu në ka bo prej ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në ka kompletu dinin ton, që dini jon, dini madhështor, nuk ka nevoj për shtes, mirë po as nuk ka nevoj për me e mangësu apo me hek diçka nga feja Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'anin famlar thot: "El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Sot ja u plotësova unë fen tuaj dhe e zgjodha din fen islame, e zgjodha për fe. Pra, Allahu Gjelle Gjelaluhu në ka zgjedh neve fen islame, në ka zgjedh si fe që kjo është një mirësi, një nimet, një begati më e madhe që ekziston. Çfarë kishim e qenë vëllezër dhe juaj motra, po të kishim qenë zjarpuc, ata të cilët e adhurojnë zjarin, dhe nuk jemi prej ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kishte me qenë një jetë sikur e kafshës, sikur që ka thënë Allahu Gjelle Gjelaluhu, ata kanë sy, po nuk shohin, kanë vesh, nuk ndëgjojnë, kanë mend, nuk logjikojnë, ata janë si kafsh edhe më poshtër se kafsha. Pra, njeriu duhet ta falënderon Allahun Gjelle Gjelaluhu për këtë begati, për këtë nimet që Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka dhuru, dhe ajo është feja Allahu Gjelle Gjelaluhu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah thot: "Wal abdu daiman bayna ni'matu min Allahi tahtaju ila shukr", robi vazhdimisht është mes nimeteve, mirësive, begative të Allahu Gjelle Gjelaluhu që ka nevojë për falënderim. Po ashtu dhe është mes mëkatit që ka nevojë të kërkon falje nga Allahu Gjelle Gjelaluhu. Këto të dyjat, falënderimi dhe mëkati, janë të vazhdueshme tek robi, që nuk guxon robi ta ndërpren falënderimin ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe nuk guxon robi ta ndërpren istigfarin, kërkimin e faljes ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu. Nimetet Allahu Gjelle Gjelaluhu janë të shumta që nuk mundën me i ranë në fund. Allahu Gjelle Gjelaluhu këtë na ka vërtetuar neve në Kur'anin famlart. Mirë po, disa prej nimeteve që do t'i cekim, do t'i përmendim, ato janë nimeti ndëgjimit, nimeti shikimit
dhe nimeti i zemrës. Pra, në qoftë se nuk ndëgjojmë ne, ja dim nimetin, mirësin, begatin e ndëgjimit, apo nuk shohim, ja dim ne begatimin e të pamurit, apo nuk kemi zemër, ose kemi zemrën e vdekur, atëherë ja dim vlerën e zemrës. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'anin famlar thot: Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal basar wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Allahu Gjeleshanuhu ju nxori juve nga barku i nënës suaj, nuk keni ditë asgjë, ju ka bërë të pamurit, ndëgjimin ju ka bërë të pamurit dhe zemër, ndoshta do ta falënderoni Allahun Gjelle Gjelaluhu. Pra, ne si musliman duhet ta falënderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu se na ka dhënë të pamurit. Sa njerëz Allahu Gjeleshanuhu nuk ja ka dhënë të pamurit dhe nuk e shen bukurinë e kësaj dynjaje që Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka dhuru, nuk e shen, nuk e shohin natyrën që Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka fal, bukurit, lumejt, malet dhe kodrat që Allahu Gjelle Gjelaluhu i ka bërë për njerëzimin. Po ashtu kemi prej njerëzve të cilët nuk ndëgjojnë, e sidomos fjalën e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ndoshta vallë ta kishin ndëgju ata fjalën e Allahu Gjeleshanuhu, i kishte qajt zemra e tyre fjalën e Allahut, Allahu Akbar, që thëret 5 herë në ditë, apo fjalën e Allahu Gjeleshanuhu, Kur'anin famlart, në cilën qetësohen zemrat, ku thot Allahu Gjelle Gjelaluhu: Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me të vërtet, me të përmendurit Allahu Gjeleshanuhu pushojnë, qetësohet zemra. Pra, ne duhet të falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu që na ka bërë për me pa të mirat e dynjas, me i pa, me e pa gruan tënde, me e pa evladin ton, me i pa bukurit që Allahu Gjelle Gjelaluhu ka kriju, të mirat me i pa, dhe po ashtu na ka dhënë ndëgjimin që me ndëgju fjalën e Allahu Gjeleshanuhu, me ndëgju ezanin kur të thëret eja në namaz, eja në shpëtim, dhe t'i shkon dhe e kryen një obligim pre obligime të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Po ashtu dhezër dhe juaj motra, prej nimeteve që Allahu Gjelle Gjelaluhu na ka dhunu neve, është sigurimi në vendet tona që jemi. Val, po mos kishte me pas siguri, kishte me ardh hajnin gjys natës dhe ta kishte marr evladin, apo ta kishte marr gruan, apo ta kishte marr pasurin, apo të kishte ardh dhe të kishte mbyt ty bashkë me antarët e familjes tonë. Për këtë njeriu duhet ta falenderon Allahun Gjelle Gjelaluhu për mirësitë, për begati që Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka dhënë, dhe ajo është sigurimi në familjen e vet, sigurimi në shtëpinë e vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush i posedon 3 sende, është sikur se më ju dhën dynjaja dhe çka kanë ta. Ka thënë: kush zgjohet në mëngjes dhe ka sigurinë e tij në familjen e tij, e ka shëndetin në trup, e ka shëndetin dhe posedon që të hanë gjatë ditës, është sikur se më ju dhën tër dynjaja, do me thënë ati personit. Po ashtu vllai jemi dashur, Ibrahimi a.s. kur e luti Allahun Gjelle Gjelaluhu, kur tha: wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan aminan. Mësë pari Ibrahimi a.s. kërkoj nga Allahu Gjelle Gjelaluhu siguri në këtë shtet, pra në Mekken të cilën sot edhe deri në ditën e gjykimit do të bëjnë tavaf haxhiler të ndryshëm të vendeve të ndryshëm. Ibrahimi a.s. kërkoi nga Allahu Gjelle Gjelaluhu siguri, pastaj kërkoi risk nga Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pra, njeriu njerë duhet ta ketë sigurin, pastaj riskun. Vllai jemi dashur, se nëse ka risk, nëse ka pasuri dhe nuk ka siguri, vin hajnat dhe ja vjedhin pasurinë e atij personit. Mirë, po nëse ka siguri dhe ka pasuri, atëherë kjo është nimet që në vërtet meriton të falenderohet Allahu Gjelle Gjelaluhu.
kemi edhe shumë nimete tjera që meriton Allahu xhelle xhelaluhu të falenderohet për nimete që na ka dhënë. Po ashtu vëllezër, masi që Allahu xhelle xhelaluhu na ka dhënë këto nimete, atëherë Allahu xhelle xhelaluhu duhet të falenderohet. Allahu xhelle xhelaluhu thot: la in shakartum la azidannakum. Nëse falenderoni, në qoftë se jeni falenderues ndaj Allahut, Allahu xhaleshanuhu do ta shton atë. Mirë, po nëse nuk jeni falenderues ndaj Allahu xhelle xhelaluhu, atëherë Allahu xhaleshanuhu do t'ju dënoj juve, vëlla jam i dashur. Pra, çdo musliman duhet ta falenderon Allahun xhelle xhelaluhu. Çdo muslimane duhet ta falenderon Allahun xhelle xhelaluhu për gjitha këto nimete që Allahu xhelle xhelaluhu ja ka dhënë. Po ashtu prej nimeteve është evladi. Allahu xhelle xhelaluhu që të dhuron evladin. Allahu xhaleshanuhu që ta jep një evlad, vajzë qoftë apo mashkull, vajzë qoftë apo djalë. Pra duhet me falenderu Allahun xhelle xhelaluhu. Inshallahu ta'ala do t'i përmendim disa shkaqe të cilët të çojnë me falenderu Allahun xhelle xhelaluhu. E para, duhet të mendojmë në nimetet Allahu xhelle xhelaluhu, ta parashtrojmë pyetjen ndaj vetes tonë që sa jemi duke falenderu Allahun xhelle xhelaluhu për këto nimete, sa jemi duke falenderu Allahun xhelle xhelaluhu. Allahu xhelle shanuhu thot: ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum. O ju njerëz, përkujtoni begatit, nimetet Allahu xhelle shanuhu ndaj jush. Hel min khaliqin ghayrullah, a ka krijues tjetër pos Allahu xhelle xhelaluhu? Wallahi nuk ka krijues tjetër pos Allahu xhelle xhelaluhu. Yarzuqukum minas samai wal ard, ju zbret bereqet nga qielli dhe ju zbret ju lshon bereqet nga toka. La ilaha illa hu fa anna tufakun, nuk ka të adhuruar tjetër. Ka po shkoni, ka po ja merrni ju? Pra, njeriu duhet ta falenderon Allahun xhelle xhelaluhu, të mendon në nimetet Allahu xhelle xhelaluhu. E dyta, njeriu çdo herë duhet ta shikon ai që është më poshtë se ai. Njeriu çdo herë duhet ta shikon ai person i cili është më poshtë se ai njeri. Nuk duhet me shiku ati që Allahu xhelle xhelaluhu i ka dhënë pasuri të madhe. Nuk duhet me shiku që Allahu xhelle shanuhu filanit i ka dhënë 1 milion euro apo 2 milion euro. Mirë, po shikoje ai njeri i cili nuk posedon asgjë. Mos i shiko ata njerëz të cilët i ngrajnë makinave të mira. Mirë, po shikoje ata njerëz të cilët nuk kanë fare makinë. Mos i shiko ata njerëzit të cilët kanë shtëpia 3-4 katëshe. Mirë, por shikoje atë njeri i cili nuk posedon asgjë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Undhuru ila man asfala minkum", shikojni atë që është më poshtë se ju. Do me thonë, mos me shiku atë njeri i cili ka post, ai njeri i cili ka pasuri, nga se Allahu xhelle shanuhu ka mundësi që ta sprovon atë njeri, nga se Allahu xhelle xhelaluhu ka mundësi që ta sprovon atë person. Për këtë arsye Allahu xhelle xhelaluhu i ka dhënë pasuri atij personit. Po ashtu pejgamberi alayhis salam thot: "Idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfala min." Kujt Allahu xhelle xhelaluhu i ka dhënë pasuri, mos ta shikon atë, mirë, po ne ta shikon ai i cili është më poshtë se ai person. Po ashtu vëllezër dhe juaj motra, duhet njeriu ta shikon se Allahu xhelle xhelaluhu ka me pyet për këtë nimet, ka me pyet për këtë mirësi në ditën e gjykimit, kur do të dalim para madhrisë Allahu xhelle xhelaluhu, mashkulli, femra, i madhi, i vogli, plaku, apo çdo kush do të del para madhrisë Allahu xhelle xhelaluhu, ka mu pyet për këto nimetet,
Për këtë Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan." Mos ndal në atë që nuk t'intereson ty, nga se dëgjimi, të pamurit dhe zemra, çdo sen është në përgjegjësinë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pra, çdo kush do t'jep përgjegjësi për Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: "Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im." Pastaj keni mu pyet për begatit, pastaj kime dhënë përgjegjësi për evladin ton, për nimetin që ta ka dhënë Allahu Gjelle Gjelaluhu, për synin që ta ka dhënë, për ndëgjimin që ta ka dhënë, për zemrën që ta ka dhënë. Mos e ke prish syrin ton, mos e ke prish ndëgjimin ton, mos e ke prish zemrën tonë. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Inna awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah an yuqal lahu alam nusahhi laka jismak." Së pari që do të pyetet robi në ditën e gjykimit, do t'i thot Allahu Gjelle Gjelaluhu: "A nuk ta kemi dhënë ne ty shëndetin? A nuk ta kemi fal ty shëndetin? Dhe a nuk ta kemi dhënë ujin e ftoftë që të pish ti?" Pra Allahu Gjelle Gjelaluhu vëllezër nuk na ka dhënë neve pasurin për me pi drog apo për me pi alkohol dhe me prish trupat tona. Mirë pa Allahu Gjelle Gjelaluhu na ka lënë pasurin, emaneti Allahu Gjelle Gjelaluhu është pasuria në dorën tonë, vëlla jem i dashur, dhe ti nuk ke të drejtë që të shkosh dhe trupin ton ta prishish, nuk ke të drejtë që ti trupin ton ta mushish me drog apo me tatuazh apo të bësh diçka tjetër që nuk i takon një besimtari, që nuk i takon një muslimanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon edhe shumë hadithe tjera që njeriu do të jep përgjegjësi për këto nimetet. Po ashtu vëllezër dhe juaj motra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'alu an 'umrihi fima afna." Nuk do të shpëtojnë këmbët e robit në ditën e gjykimit përderisa të pyetet për jetën e tij, çka e ka bë, wa an ilmihi fima fa'al, dhe me diturinë e tij, çka ka bër, wa malihi min ayna iktasaba, dhe me pasurinë e tij, si e ka fitu, wa fima anfaqa, edhe ku e ka shfrytzu, pra jetën e tij ku e ka qu, e ka qu në adhurim ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu, e ka qu duke fal namaz, e ka qu duke agjeru Ramazan, e ka qu duke respektu të madhin, e ka qu duke respektu nanën dhe babën, e ka qu duke kry obligimet e Allahu Gjelle Gjelaluhu, apo Allahu na ruajt, e ka qu rinin e ti në harame, mas drogës, mas prostitucionit, mas alkoholit, mas hajnis, e mas veprave të ndyta. Pra, muslimani duhet të ketë parasysh se njeriu do të jep dhogari, dhe kur as njëherë mos t'i shkon mendja njeriut se jeta ime është edhe unë bëj çka du, jo vëlla jam i dashur dhe ti oj motra ime. Allahu Gjelle Gjelaluhu ta ka dhënë bukurin, mirë po ta ka dhënë bukurin për me mshef, për me mbulu atë bukurin tënde dhe mos mi ja tregu vetëm burit tënd, apo mashkulli mi ja tregu do me thënë vetëm gruasë vetë që e ka halal. Pra, duhet të kujdeset për jetën e tij dhe duhet të kujdeset për diturin. Çka ka bë me atë dituri? A ka punu mirë? A ka punu keq? A ka bë mirë me atë dituri? Apo ka bërë keq? Wa malihi min ayna iktasaba, dhe me pasurin, si e ka fitu? A e ka fitu në bijos?
A e ka fitu duke bërë prostitucion, apo e ka fitu duke i mashtru njerëzit, duke bërë davavera, duke bërë mashtrime të ndryshme, apo i ka fitu me djers, sikur që na ka mësu Allahu Gjeleshanuhu, sikur që na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe do t'japim dhogari para madhrisë Allahu Gjeleshanuhu, ku e ke shfrytzu pasurin tënde vllajem dhe ti oj motra ime. A e ke shfrytzu ku është Allahu Gjelle Gjelaluhu i knaqur? A e ke shfrytzu duke e këqyr një jetim? A e ke shfrytzu pasurin ton duke i ndihmu vëllaut ton mi janë ndërtu një kulm në shtëpi, apo mi janë mbulu mi ja hek një telashe prej vëllaut ton, apo e ke shfrytzu ato në alkohol, apo në zina, apo në bigjoz, apo në sende të këqija që Allahu Gjeleshanuhu nuk është i kënaqur. Pra, duhet të kemi kujdes se njeriu ku e shfrytëzon pasurinë e tij. Po ashtu e katërta vëllezër është se falënderimi nuk është vetëm me gjuhë, sikur qysh mendojnë shumë prej njerëzve. Unë falenderoj Allahun Gjelle Gjelaluhu. Kur i thojmë pse ti nuk fal namaz, thot o hoxh, unë shumë e falenderoj Allahun Gjelle Gjelaluhu. Nuk ka mundësi njeriu me falenderu Allahun Gjelle Gjelaluhu vetëm me gjuhë. Njeriu e falenderon Allahun Gjelle Gjelaluhu me zemër, me thënie dhe me vepra. Do me thënë duke falenderu Allahun Gjeleshanuhu, duke thënë Elhamdulillahi Rabbil Alamin, me vepra, duke fal namaz, duke kry obligimet që na ka obligu Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe duke ju largu haramit që na ka ndalu Allahu Gjeleshanuhu, duke ju largu haramit që na ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se njeriu e falenderon Allahun Gjelle Gjelaluhu, atëherë është ky falenderim i vërtet. Mirë, po në qoftë se nuk e falenderon Allahun Gjelle Gjelaluhu në këtë mënyrë, atëherë dije vllajem i dashur dhe ti oj motra ime, se vetëm e vetëm je duke gënjy veten tënde dhe ti nuk je duke falenderu Allahun Gjelle Gjelaluhu. Ai njeri i cili e don dikon e falenderon, ai njeri i cili e don një futbollar apo një artist apo një këngëtar, ai njeri mundohet me gjeste, me vepra, me gjuhë dhe me zemër me falenderu atë njeri. Mirë, po ai njeri i cili nuk e don dikon, vetëm thot unë e falenderoj me gjuhë, apo e kom falenderu me gjuhë, dhe ai njeri mundohet me mashtru vetën e vet. Për këtë arsye Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: "Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi." Kush falenderon e ka falenderu vetën e vet. "Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid." Dhe kush mohon, Allahu Gjelle Gjelaluhu është i pasur. Pra, Allahu Gjeleshanuhu nuk ka nevojë për falenderimin ton. Mirë, po ti ke nevojë për me falenderu Allahun Gjeleshanuhu, se falenderimi jot ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu do ta shton ty gradën e xhennet, do ta shton ty gradën e xhennet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo herë falenderon te Allahun Gjelle Gjelaluhu. Pa marr parasysh i ka ardhur një lajm i mirë apo një lajm i keq, ai e falenderon te Allahun Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: "I'malu ala Davuda shukran." Falenderojeni familjen e Davudit, falenderojeni familjen e Davudit, wa qalilun min ibadi ash-shakur, dhe pak rob janë falenderues ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pra, njeriu duhet çdo herë me qenë falenderues ndaj nimeteve të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Njeriu duhet çdo herë me falenderu Allahun Gjelle Gjelaluhu. E falenderimi më i madh është që Allahu Gjelle Gjelaluhu na ka bërë prej atyre njerëzve të cilët e adhurojnë Allahun Gjelle Gjelaluhu. Shife pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, masi që Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka fal gjitha mëkatet Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi alayhi salam vazhdonte dhe falte namazin, derisa ju ajën këmbët e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha, nëna e besimtarve, tha: "Ja Rasulallah,
Allahu Gjeleshanuhu ti ka falë ty mëkatet e kaluara dhe mëkatet e ardhshme, pse po fal namaz? Atëherë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk e ofendoi nënën e besimtarve, nuk e shajti dhe nuk i tha fjalë të rëndë, vetëm ja tha: "Afala akun 'abdan shakuran", a nuk bën me qenë rob falëndërues ndaj Allahu xhalla xjalaluhu, a nuk bën me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu për këto nimete që mi ka dhuru, për mëkatet që mi ka fal. Pra edhe ne, në qoftë se dëshirojmë gjennetin Allahu Gjeleshanuhu, në qoftë se dëshirojmë rrugën e shpëtimit, atëherë duhet ta falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu për çdo nimet, për çdo mirësi, për çdo begati që na ka dhënë Allahu Gjeleshanuhu. Duhet ta falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu dhe të vazhdon gjuha jon çdo herë ta falenderon Allahun Gjeleshanuhu, nga se ne nuk e dim hajri ku është, ne nuk e dim e mira ku është. Për këtë arsye vëllezër dhe motra, duhet çdo herë gjuha jon të lagët me falënderim ndaj Allahun xhalla xjalaluhu. Në qoftë se dojmë shtim se Allahu Gjeleshanuhu thot: "La in shakartum la azidannakum", në qoftë se falënderoni ju, atëherë Allahu Gjeleshanu do ta shton. Mirë, po nëse nuk falënderojmë, atëherë edhe Allahu xhalla xjalaluhu do ta pakson. Pra, duhet ta korrigjojmë veten tonë, duhet ta kontrollojmë veten tonë, sa jemi falëndërues ndaj Allahu xhalla xjalaluhu, sa jemi falëndërues ndaj nimeteve të Allahu xhalla xjalaluhu. Wallahi, një njeri në qoftë se shkon në spital dhe i sheh njerëzit se në çfarë halli janë, ata me siguri kishin me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu, ata me siguri kishin me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu, se ata janë në një nimet, në një mirësi, në një begati shumë të madhe, që vallahi njeriu masi që t'i shkon shëndeti, atëherë e din se në çfarë nimeti kishte qenë. Mirë po, para se me shku nimeti, ai njeri nuk e din se në çfarë begatije, në çfarë rahatije ka qenë. Vallahi, nuk mundet njeriu me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu vetëm me gjuhë. Njeriu duhet me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu edhe me vepra, duke fal namaz, duke i kryer obligimet Allahu Gjeleshanuhu që i ka bërë obligim Allahu xhalla xjalaluhu, duke ju largu haramit dhe duke e bërë halalin atë që na ka urdhëruar Allahu xhalla xjalaluhu. Pra, edhe ne duhet të kujdesemi që ta falënderojmë Allahun xhalla xjalaluhu. Duhet të kujdesemi që ta falënderojmë Allahun xhalla xjalaluhu për gjitha nimetet që na ka dhënë. Vllai jam i dashur dhe ti oj motra ime, paramendo çfarë nimeti ke, vetëm gjuhën që Allahu xhalla xjalaluhu ta ka dhuru për me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu. Dije çdo tesbih që e bën, çdo namaz që e lexon elhamin, çdo ruku që bën tesbih, çdo herë që urdhron ka e mira, çdo herë që thu elhamdulillah, ti je duke falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu. Nimet, mirësi më të madhe më a ka se ti me këtë gjuhë po e falënderojsh Allahun Gjeleshanuhu dhe po e fiton xhennetin Allahu xhalla xjalaluhu. Pra, edhe ne duhet ta ndjekim rrugën e të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam, duhet ta ndjekim rrugën e Allahu xhalla xjalaluhu dhe të vazhdojmë kështu deri në momentin e vdekjes, deri kur të vjen meleku i vdekjes me na marr neve shpirtin. Neve duhet me falëndëru Allahun xhalla xjalaluhu, pra për gjitha nimetet, për gjitha begati që na ka dhuru Allahu xhalla xjalaluhu, duke ja nis prej islamit që Allahu Gjeleshanuhu na ka bërë prej muslimanëve të cilët nuk i bëjnë ortak Allahu Gjeleshanuhu, nuk i bëjnë shirk Allahu Gjeleshanuhu, duke falëndëru Allahun Gjeleshanuhu për syrin që na ka dhënë, veshin që na ka dhënë me ndëgju dhe zemrën e shëndosh për me dallu të mirën prej të keqës. Paramendo vllai jam i dashur, sa njerëz janë duke ecur me ty, duke nejtur me ty në përneje të ndryshme, mirë po ata nuk kanë zemër, edhe pse ecin me ty, edhe pse rinë me ty, edhe pse flasin me ty, mirë po ata nuk kanë zemër, edhe pse
kanë jetë, mirë po ata nuk kanë zemër, nga se nuk din me falëndëru Allahun Gjelle Gjelaluhu. Pra, kemi shumë nimete që Allahu Gjelle Gjelaluhu meriton të falëndërohet, pra edhe ne ta shtojmë falënderimin ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu për nimetet, për begati që na ka dhuru Allahu Gjelle Gjelaluhu. E lusim Allahun Gjelle Shanuhu që të na bëj prej atyre të cilët çdo herë falënderojmë Allahun Gjelle Shanuhu. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që të na bëj gjuha jon asnjëherë mos të ndalet ndaj falënderimit ndaj Allahu Gjelle Shanuhu. E lusim Allahun Gjelle Shanuhu që të na bëj prej atyre të cilët me zemër, me gjuhë dhe me vepra e falenderojmë Allahun Gjelle Shanuhu. E lusim Allahun Gjelle Shanuhu që të sëmurit tanë t'i shëroj, të vdekurit tanë t'i më shiroj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.